Dhe faktikisht erdhëm u gjeshëm, bëjmë të fusë, shikojmë atje kishim pengesa për drase, këto paletat. Erdhë dhe një person atje, bile deshë konfliktuar më, po se ka moshën atje, se jam moshatata, jam 73 vjeç. Kur e bërë Edi Rama tha po bëjmë një plazh publik për popullin dhe u gëzuam, jemi larë një 2-3 vjet aty, tani lajmëror unë sa kuptoj. Jetë mësues këtu tani. Tash vetëm të pasurit do jetojnë në këtë vend. Tu kam bërë plazhin disa vjet rish. Sot e ka si vjet e kanë zënë. Kanë. E kanë ma privat. Ky është denoncimi i qytetarëve të Vlorës bërë në datën 2 qershor për Syri Televizion, ku sipas tyre në Lungomarë 2 nuk u është lejuar as të futen dhe as më tepër të bëjnë plazh në të, me pretendimin se plazhi është privat. Teksa qytetarët e Vlorës denoncojnë me zë e figurë që nuk lejojnë të bëjnë plazh në Lungomarë, ministra e Turizmit pretendon se 40% e plazheve janë publike. Por ministra nuk dha një shpjegim se në cilat zona janë plazhe publike në zonën e Lungomarës, teksa banorëve të Vlorës ju sugjeroi që detin pa pagesë e gjejnë pikërisht në zonën e plazhit vjetër. Na rezulton nga viti 2022 dhe na rezulton dhe nga zënja e atyre parcelave të dedikuara që kjo hapësirë është më shumë se sa 30%, shkon deri në 50%. Që do të thotë edhe këtu ku jemi janë hapësira praktikisht plazhi ku ka edhe parcela të cilët menaxhohen nga subjektet private që ofrojnë shërbim, ofrojnë shezlong, ofrojnë edhe konsum, ashtu edhe hapësira të tjera të cilat janë krejtësisht lira për të ardhur me çadër në vet. Këto deklarata kumbaroi bëri nga plazhi i vjetër në Vlorë ku mori pjesë në një aksion për pastrimin e tij, i cili vjen pak ditë pasi Syri Televizion denoncoi se ky plazh nuk ishte gati për të pritur pushues, ndërsa bashkia e qytetit nuk ka hapur zyrtarisht sezonin turistik.